Ode. Këta për rol, këta... Ta... Hëvajnë sukur one, sukur dikosh, për me dal dikon. A më kjesë të janë kështu? Këta te gjesi që në ngujen, sukur altri që ula ngujen, tak edhe Lirianës, ja ula se unë rrotin karakterat. Kërë rrotin karakterat, a përse tash më qyën kështu? Kështë mja falën, dhe që kanë thamë. A më se falën? Se që ta kanë thonë, a që... Që fanë sa të më kanë thonë? Thanë... Unë i thash... A di në pyshje dhe përna krejtëve, me nasë. Si mu që më përna? Krejtëve. Këta një aja thaë, ja... Në shë duisha pëse, thash... A të nësim... Thash pëse, se në shë... Shka është keqë, aja në shë nukon frekiqe, po e veta, të i pua, jo. Albi thash... Albi thash po... Ka pot me një femë në shka. Pse... E da një dhavë një kur lëvurë në pove. E ta një, aja tha, jo, aja nuk është shembull për mu. A si sen, e, nuk është shembull për mu. A pëse nuk është shembull, që të e njështë? Ta një, pjallë janë zorët. Në shka thonë, sa? Nuk është shembull për mu, mu kanë lesbish, transseksuel, mu kanë, aja nuk është, nuk është normal për ta. Një që thë sakt. Nuk është embal për mu. Pasha nanën. Pasha nanën që të thë, nuk është embal për mu.